The coastline of Imara has been suffering the heaviest dynamite bombardment in history. Andrea Baileri is one of the authors and one of the victims of the ongoing war against the sea. While fishing with dynamite, he was maimed and he totally retired from dynamite fishing. He now devotes his time to running a restaurant he has set up in his home. At this time in the morning, he had no time to drink coffee like he is doing now, because he sailed with his boat to fish in the waters of the Ionian Sea. Dynamite fishing in these waters is as old as dynamite itself. Coexistence with dynamite has been a normal phenomenon here during all periods of history. Andrea is a lucky case because he managed to escape with one lost hand, but that was enough to wipe off laughter from his face once and for all. Andrea's grandfather, who is about 80 years old, now likes to talk only with his granddaughter, Andrea's daughter. Meanwhile, Andrea is immersed in the account books of the restaurant. Time and again, Nico Bolano, who has suffered the same accident as Andrea, comes here to trade something or simply to talk. Close by, there is the metal tower where he watched the fish from and lobbed the dynamite. Dynamite is present everywhere. Its destructive energy can be seen all around, up at the top of the tower, in the plastic sacks of the fishermen, and above the heads of these creatures. Unexpected explosions like this one are normal during the time when there are no holiday makers. This kind of explosion does not disturb the inhabitants of Imara. Even police do not hear them any longer. The father throws the dynamite and his son plunges in the water to collect the killed fish. Victimized by dynamite, sea bass is disappearing from the Albanian shores. A piece of dynamite that costs 250 lakhs will have earned the fishermen this morning about 2,500 lakhs. Andrea's grandfather has been a shepherd and has never accepted this kind of fishing. He often tells stories of how his friends were maimed for life by dynamite. Andrea, nu cui să vrea, ia psiece, eu vreau. Niște diagi, ne vim cu... Andrea, că ai cenizat și un. Așa, mă? Eu cu vreau, nu ideal. Pune-i cheche eu. De-am vrea și un. Niște ngăreață, Gorejson. Jan Prteja saj buđi, Prtej. Jan vrat kaki veta nga sa. Një nga dëra, tjetër nga këmba, tjetër nga kështu.
Jeszcze burę to nie tu. The region of Imara has taken pride in its men, but the sickness of dynamite has taken their toll. During the communist period, the authorities cracked down upon those fishing with dynamite in this area, so the practice was consequently limited. However, the Imara men found ways to fish with dynamite. Gunpowder was retrieved from the unexploded shells of World War II, which could be found everywhere. The explosive device was prepared in secret in remote places far away from people and the military garrisons. Alas, this way of producing the device doubled the risk. Some of the fishermen are not alive to tell the story, and others have been maimed. A few still live with their limbs reduced to stumps. Sì, quando l'accidente? Ah, no, Abdaluku. Sì. Ну, где-то мне 600 сальталяни, на игру полюбны, ке милен брапаха, се килен бомба, сесит. Како ме это си купуной на пива, чувствовать лен компаратив, мешат годизен и бомба, а то паси гуляс, пуцис бюджетни. Купдон, un dia da не копчи, ке што почна пуш, не бомба. Кога се прega, си ке пласува бомба, ма по 10 ми боде време кну, кош, се ке штафат. Па што аси, браку? А, што аси са Qofse do të kthehesh prap dora siç e kishe të mirë, do gjuaje prap apo do thosh gjuaj më? Unë gjuajta më që kur dova nga spitali, mas 25 ditë të vajta prap me dorë të lidhur, vajta u zhita në det. Jo. Brava një 30 kilo peshke, u zhita në dorë. Këtë e pasion. Bile në gjuajta shumë polqia, na bënde pëllë këtu. Po, për të gënë ajmë si lakërat. Gjithë njerëzim, gjithë shati, për t'java. Të pëllë në shasim, gjelë me i le, kuptonë. Kicho Bala is Thomas' nephew, and his uncle taught him how to fish. Now Kicho has a lot of agriculture work to do. Here is how he described the time when he used to go fishing. Quni keq. Këte mi gjikoni, këte shkojsha pra bëm. Heja më tra. Atë pasurone e punë? Ja, asnjë. Ajo vetëm të lohë Asnjë. të disme. Është një zanat që të lë me nder pa pak putë. E mbarë mëndë atje në anë det, i le gjithë punë mbrapa, Heja. si puna kumarit, njësoj. Asnjë nuk duhet me ndua se do i dhash me peshk. Çfarë peshish janë zhdukur tash që nuk i gjen më, nuk i shoh. Peshki dhe gurit po thuhet se janë shfarosur. Shfarosur. Peshku i gurit. Ka peshk sjellësie, dhe ata me pakic. Me pakic dhe ata. Po ne peshkatar profesionistë ata që duhet me rrjedha. Është zënë një me pyetje të thotë pse na shkatrove gjëra. Ja, asnjë problem. Ja. Se ata duhen thellësim tepër. Nuk ka lidhje thellësia me bregun. But Kicho has yet to learn that fish and other sea creatures lay their eggs and multiply exactly near the coast, just where the sun manages to give life to everything. A lot of other dynamite fishermen are not conscious of the widespread destruction they are causing with their explosions. These underwater images of the Ionian Sea show clearly that there are fewer fishes and other creatures. Only the creatures and plants that are not affected by dynamite have been left. This is a hole opened up by dynamite on the bottom of the sea in the area of Porto Palermo. Kicho Bala accepted to tell us the whole history of that fateful day when his accident happened. This bag and this blouse always accompanied him on the dynamite expeditions. Isha... Ditë e martë ishte, ditë e martë, ditë tërtë ishte në fakt.
Edhe unë isa me dagën kanë me meze për ditë të vitit të ri, kupton. Edhe kështu bëm. Unë nisëm, vajtëm atje, për fat të keq kur ishim me dagën gjuante ai me dinamit, nuk gjuaj unë, se unë ende kupton isha një çik miri, kupton. Po do ti për fat të keq ai atë ditë më dha dinamitin mua dhe u largua një 50 metra lart meje, kupton. Edhe kështu ndodhi, kupton, unë parë sa peshk, i fryta fitilit, e kisha me të shkurtë duke i frytur në... Jo, me tep, dinamitin në këtë dorë dhe tempo në këtë dorë. Kështu duke i fritur, kështu duke edhe të parë peshkun duke i fritur. Në këtë moment. Në këtë moment, kupton, unë nuk e kuptova kur mori, apo kishte defekt do fitili si duket. Edhe unë i fri akoma të mirë dhe plotësisht. Ai kishte marrë nga brenda. Për moment bëra disa hapa mbrapa se isha në një shkëm do kisha rënë det, kupton. Pastaj eri ajo me vrap, kupton, më liri dorën, kupton, më dha ndihmën e shpejt. Pash dorën të prerë komplet, pash diellin që ishte mbi të perënduar. Vendosa që kur dili nga spitali ti desha nga makina. Mi po ndryshoi mendimi. Pasi dola nga spitali, më nxorën në gjik dhe më dënuan 6 muaj burg me 3 vjet kusht. Më një kohë të shkurtë fillova prap aktivitetin. U bëra mirë, fot akoma me një dorë, futesha do më rreth 10 metra, kupton, në thosira. Edhe mosha iku gradualisht. Edhe hallet kam ngarkesë këton me baktit, me bledet, me shtëpit, kështu që kemi shumë ngarkesë. Nuk më të pranon koha që të shkoj në andetit. Të gjithë ata që janë marrë me dinamit, 70% janë dëmtuar. Sa mund të jenë? Në të gjithë Bregdetin? Po, me 10-ra. Even war did not kill this many people on the Imara coast. Tens of people are killed or maimed, and thousands of water creatures are annihilated. These dead fish are lying at the bottom of the sea, because the fishermen have not been able to dive this deep. An anti-tank mine thrown to catch fish has slit this underwater rock. After civilians stormed the army depots during the anarchy of 1997, many anti-tank mines were used for fishing. The dynamite fishermen stole almost all the explosives of the army. You can still see some of these mines underwater in the Vlora area. Others might still be hidden in the homes of the fishermen. We visited the seismic center in Saranda to learn how many anti-tank mines were used to fish during the 1997-1998 period. Legislativës me mina kontratanke në det, të cilat mund të kenë dhe 30-40 në ditë, nga të cilat gjithë sismograma nxjesh dhe ishin tamam tërmete të vegjël, mikrotërmete që nxjeshin në ndërtesat rreth rrotull. Nga ky aktivitet mendoni se ç'mund të bën në tabarin e detit, sa gropa mund të jenë hapur, sepse nga të shkemi dëgjuar. When peace and quietness reign in the town of Saranda, it is one of the most beautiful towns in Albania. But the waters of this coast have not yet managed to find peace. Dynamite has been used here just a few minutes ago. Just look at how that fisherman is trying to hide the fish from us. Some of the smaller fishes of the Mediterranean have been declared an endangered species and are protected by law. But in this case, they become food for doves. This gentleman is Idris Mucha, a former swimming champion from the town of Saranda, who is in love with the underwater world of his coast. He says he no longer sees fish in the depths of the sea, but just deserted tracts and dead fish in some other areas. He can enjoy the pleasures of the blue world
only where it is deep and far from the coast. These lobsters have survived because they found shelter 30 meters deep. The sun has not yet come out when the traditional fishermen sail away with their nets and hooks in their boats. On the way to where they will start fishing, the fishermen encounter several dynamite men standing on top of rocks by the sea. Така стоим да ще ndërtojmë ata që gjuajnë me dinamite. Vetëm ata. Se jemi tjetër nuk ka se ta ndërtoj këtu në majtë e gurit, nuk është se janë plazhista dhe mund të thuash po. Është diçka e largësi, të kesh ku poshtë nga larg poshtë duket. E këtu të pa e ka si punë pikë vojtimi kështu ata. Zënsuan direkt bunkerët. They are involved in a silent conflict with the dynamite man. Both sides leave off fishing, but one of them chooses to exterminate the fish, whereas the other catches it as a means of livelihood. One of them has invested 250 lakhs to buy the dynamite. The other has invested 2 million lakhs for the boat and the fishing materials, and is in search of a calm and secure future. Attimo, ci dikthemi te unë atje. Kanë 2400 metra, 2000 metra. Si të ketë fortën. Ngri rjeta dhe s'vjen një peshk. Ka i shumë ka. Nuk i bërë rita të krysu dhe nuk e... Ka e më pak, apë. Gati rjetë e më pak. Nga. Kjo sa vete, ne do të vinjë ditë do t'i fshesim në një. Se nuk mund t'im bëjmë. Kushtetë që krefe vendosis, s'ka vendosur ligjin e peshkimit dhe akoma. Në rikë marë në të të tjenë. Gjështë e gjithë. Six months later, we learned that the Demiri brothers were obliged to lease their boat to some Italian and French divers that collected corals. They were caught red-handed by the local police. The boat was impounded and the divers appeared before court. Surprisingly, the court found that the divers were innocent, but the boat of the fishermen is still impounded and remains blocked at the Saranda port.
që të luftohet ky fenomen në zonën e Imarës, në gjithë zonën e Bregdetit, nuk është e mundshme të përveç se me policinë e rendit që jemi ne, duhet të ketë një angazhim më të madh policia kufitare, duhet të ketë një mjetetar. Ka zona të tilla këtu që gjuhet në Buzdetit dhe janë një orë gjysmë larg gjatës kryesore. So, police cannot cope with this problem, whereas the coast guards are too busy to fight smuggling in the sea. At the tourist resort of the Rmi, the restaurants order fish every day for their clients. Catering for the restaurants has attracted here many fishermen, most of whom fishes with dynamite. Në fjalë ju të gjithë keni gjuajtur. Ja, po e përgatit gati në vetë. Ja, e bërë gati në qeshë, ja, e ka gati. Se për është mikrop si punë e duhanit, që nuk e lëdot atë punë. Si punë e këtyre vënda. Po të dalë turma me peshka aty, ma bënë qimje kopës, më ngrijet, përpjet. Unë jam gjelos për atë që vjen e dinamiti kot, një të radhë fare, kot fare. Me hajtë të provojmë bim atje, bim pjesë, e ka në arkat plot me, kanë marrë nga i makinë me të të le për atë që jetë tava, që aji është duk. Pa unë, si do që të di puna, këtu është njohë në kotu fora, dinamiti, është pak të në kjo zonë këtu është e vetë me zonë që e ka përdojë dinamiti, e gjithë me njës dhe me nga i doa. Në vërtet rri atyoj, po se pa, nuk e hetë dinamiti. Kurse ta një ta amatore, janë një sinqita ma i është këmbit atje, dhe njëra dhe në fund të alsaj, bam, nuk më vjerë në asin gjithë. Me fjalë të ketë gjuajtje me dinamit, po të ketë gjuetar profesionist me dinamit. Profesionist me dinamit. Duhet vë një profesor të në mësoj. Profesionist me dinamit, se s'ka si të vej njërë që ja e prau dorën. Si që ka nëron qa detra me kështu koka u shgjeta. Dhe i fjallë do të hapu një shkollë. Vetëm shkollë. Dhe i sa shteti e lejon këtë punë do të hapu një shkollë. Shkollë për? Qëllua me dinamit. Ka ngell janë të pakta ata që nuk kanë patent. Mos u mërzit se pasi jave... Ka ngell vetëm gratë, edhe gratën e ndoshtë do ushtë një ditë që do. Jo, pregatitjen e dinamitit din të apëjnë dhe gratë. Nuk kanë dhe gjithë kjetë. Bravo. Një jetë gjithë me ne. Unë në dark i them me bëmin qik këto klasjet gratë. Gjithë bëj vetë, ca i bërë nusja. Përshëndet ma Dhe dalë në punë. Kja policia e përdikshme në kam. E kam një muaj të pëjshon. Ata rejnë atje lartë kontrollojnë vetëm për... Kontrollojnë makina se u marrë nga i leka të zi për të mbajtë të fëmijë gjallë. Sepse dalin për... Kotë s'ka thëmë peshku, po more për tregtim o bëfë prokopi. Edhe kryqin e ka këtu, tak në balë peshku, çdo lloj peshku. Si në mur nga peshku. Në hodhi një. Tavë. Tave dhe tave rënde dhe u kota tjeta atë. Gjeve që malë shiku e, ja kujke. Atë kjaj ku janë ata dhe ty të tepin. Segunda. Pandeli, from Imara, had both his hands cut by a shell of World War II since he was a kid. He has coped with many difficulties in his life. His greatest worry nowadays is about children that risk suffering his fate. Më dhimbshet për duart e mia, më dhimbshet për djemt që u mbasin duart tani. Dhe kjo gjë më jep dhimbje në shpirt më shumë se sa më kanë dhënë këto duart. Babi, ka pasur breshkat e viti jo? Po, ka patur. Po fokat deti, ka patur? Ka patur edhe fokat deti. Por duhet i larguar nga pritjet tonë. Po të shri? Po, moj bi, po. Edhe delfin ka patur të dyën. Por ka vite që safrohen më të bregu. Kështu si vjen punët, pas 30 vjetësh yt birë ndoshta do të pyes. A ka patur qefuj në detin tonë? Babi, a do të kthehen përsëri delfinët tek ne?
man of war.